Një opozit kështu si që është ka vetëm një shansë të zhbëj vetë vetën ose pjesët e saj derisa e gjithë opozitat të rivendoset ose të risetohet, dhe me thënë, ose risetohet e njëta me personajet totalisht të rinjë, por që do ko, historia në ka treguar që këto procese marin 7-8 dhe në 10 vjetë, ose partia apo forcat të tjera opozitare të djathta në këtë rast të hynë në lojën politike, në skakerën politike dhe ta zvendësojnë Partinë Demokratike, apo këto copat Partisë Demokratike që shikojmë ne. Kurse nga e kaluara kemi shembuj që sa herë që një grup ndahet dhe coptohet, krerët e coptimeve, në këtë rast Berisha, Bardha, Basha, po doni ju, Bardhi, Basha, duhet të bien të tre në mënyrë që të marrin njerëz të tjerë stafetën e bashkimit. Këta nuk kanë më legitimitet sepse asnjëri, sepse përçarja është shumë e gjatë në kohë dhe tashmë plagët janë të pariparushme nga këta. Nëse të tjerë pastaj e marrin përsipër edhe mund ta bëjnë. Po puna është që asnjëri nuk e lëshon hapësirën se gjithsecili pretendon se është ai, edhe vetë Gazmend Bardhi po sillet si kryetar në detyrë i Partisë Demokratike. Prandaj po them që të tre këta janë përgjegjës për katandin ku e kanë çuar PD-n në ditën e sotme.